D, Kosovën kush e prek, 3, Shqipërinë e Madhe, Malin e Zi, Sanxhakin e Medvegj, e vendlindje, bab e non, edhe diaspor, e Amerike, e Australi, e Stockholm, i rujt Zotin përgjithësi, lemni mu të hap buk, e mos um lini mu e mi të shini unë në vetës mu furru unë këtu në live. Unë e pjo thom, ja qipsha grat, kreve, kush i bon këto, e shaboni. Mos u mirnin qaf mi do thmit jetima. Mos u mirnin qaf se pjaft qi motrët në piqk. Edhe kas pata me thonë. Në qaf mu e mos u mirni ju lutna. Se ndalë vetë pak. S'po më intereson me përmendim në këtu. Jeni sha me Jo, gra me fol fëmi. pa emra. Veç pak, veç pak. Jeni sha me gra me fëmi. Une e kom mbrojt që këtë semin, pi molësien të e sha një muj ditë, rend une. Jo për gifta, po veç se ka bo humanizëm në për njerëz. Edhe plus e kom suportu, 0 nivel, 29 nivel. Edhe ki, Allahin, këtë bota qohet, kush më do më do, kush nuk më do nuk më do. Mose kum hongër që tek, s'um keni mbro. Që tek kum hongër individ Shqipërisë, individ Kosovës. Edhe individ Luginës që ka pas, kush më ka shit. Unë e pi kallzoj pi Allahit që vart, ndonja mendën, edhe me dasht nuk e boj lojën, qona maj dënimin këtu, se mërgimtarët janë invalida në përgjithësi. Ju jeni lipsa, si ti pari profesor, faleminderit që kemi ndihmu, faleminderit që përkrajte, nuk kejt nuk ju fshi. Ju s'muni me komandu këtu publikën, duhesh më koni sinqert. Ti s'ki drejta me fol për 2000 vet, s'ki drejta me fol për ushtri, s'ki drejta me fol për polici, s'ki drejta me fol për kërkunja hiq, as ti as une. E une pse ju kom ndikim, e me masha qikën, e s'kum dit me thonë individin, e ju tjertë, gjestit i ditë vllavi, ja shajtët gjestin kejt tiktokerët. Ju qa s'keni bo, une s'um intereson për juve, mu me mlo rahat. Ne t'hinë qëtu pes burra të rondë, ne tojnë ka proll ki bo gabimin, ka prolli, veç i puthi qikët edhe fëmija, ku e lash thikën. Rrise ashtu, o ka pro. O ka pro, hajde të bëjmë muhabet. Të ma qinë qikën e vogël pes buqe, ko. Mu jem keni ramë qafë. Ani pse s'më përkrani. E tinë qëtu pes vetë në tojnë. Ka proll ki shave, burr. Po s'ja qeva në unën vetës, qa? Moni mos më lini, ku më hek shumë i hekëm jo. Shumë jo më hekëm. Keni ranë qafë. Keni ranë qafë, për Allahit ju ardhë. Keni ranë qafë, vesh për Zotit ju ardhë. Që këtë di me ta thonë. Në pes vetë, hini që tu burra që hini Zotit edhe tokës, pon ma thëma që e ki bo gabim, qisha i bëj vetës. Sha me bobe unë me juve, se jeni 3-4 fllistana. Edhe kac muhabetin. Këtë kum sim problem, ti tu kanë gjujt kejt. Pas, mu pas konë qasi që e kum bo këtë. Ma i sparit Luginës ma kishin qip familjen. A di çfarë burra ka Lugina? Kejt anonim. Krejt anonim, edhe në humanizëm, edhe në luft, edhe për kom, edhe për krejt. A di Lugina çfarë burra ka? Nuk jena ta TikTok si ju. Bagagumba, bagaguma, si qenë me le. Si jonë piçka të Serbijës, edhe nuk jonë shpiuna, po gjithë ta peje që jeni shpiuna. Mi të thonë atina. Mu ka thirrë njeri privat, atë që më ka thonë për atë. Po në s'foli. Ta të sno informatën ma ka thonë njeri. Edhe në Zvicër si të shkoj të na eshe. Sa i kam me hongër karin për dikunja. Se unë e thmi jam të rritë. Se unë në mut nuk hi për qep. I keni bo ka derë, zoti tu lip 24 orë, ja lodhët karin tim me njerëz like, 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 po të telefona i thin, i kanë thi, fukarat e shkret. Po shka s'pi ndihmoni like, like shkollës nuk in m'ja qu 50.000 euro fëmive. Për këpuce, për harqe, për buk. Po shka 50.000 euro s'pi qon Kumanov. Po shka në Kosovë s'pi qon 50.000. Po shka në Shqipëri s'pi qoni 50.000. Po shka Fatmir Haklis s'po shkoni me rregullu që ja keni thi gurt në Tropoj. Ju keni met me drejtu ushtria? E ki prit Turki marrë me ta renovu ushtrinë aj, familjeve herojve. Edhe keni vjellë, ja keni të shi, mo, ju po drejtoni të rokjera, po ju keni drejta me fol për publika, a ka be shtet për juve, a ka be ligj për juve, o Albin Kurti, o Edi Rama, quni herën kom. Ku guxon ti me fol? Ti mund me fol në kuadratur në familje tonde. Qëtu s'ki drejta me fol kurgjë hiç. Leni këto tema, se muje së në muni. Unë e pam s'du. Mas muje kini nga si piçka. Njeri më njo krejt TikToki mas muje vini. Që tash a jeni në TikTok të kyçur. Se këta shikus nuk kam faj, publika s'ka faj. Njeri njo kini arma kini ras, këtu ngoj mu kini ras. Ai, ai. Ti të rujt zoti, të ushtofte e mira, e bon dojën mirë, se e bon ti mu mi qo 1500 dollar. Unë 1500 dollar, di ku i qoj. Kas muhabeti. Edhe për famë se boj. Se theva ta njëra, musë më shtenë lluga. E kum suportu, e kum sha molësin dodën, e kum sha një muj. Për zemin, për Aleksin, për... Kejtin i sha, pse e ju po hini pra bashkë? Po shka po hini? Këtë po pyes e unë, unë. Edhe unë këtë po pyes, e unë gjë... Kanë sha fisin, kanë sha kombin, Jo një sekund, o ka bro. Unë më ka shar Rezarti, Balli, e, Klajt Kurti, Mojsiu. Unë nuk hyj me me këta. Edhe sikur të bëhem shok jashtë TikToku, për fytyrë, këtu unë nuk hyj dot në live. E nuk hyj. Nuk hyj me ore, me këta katër. Amo veç pak gabimin unë e kom ma të fortin, ma të fllisin TikTok, veç se ju më desh, e ketë po. Po. Po pasin. Sha me bo, unë a mu miqtja, a me deka, sha me bo, që ketë e kom veç. Po do e keni meritu, jo mu desh, mja vështi kari ngoj. Do e meritoni në TikTok. A këto ju? Sha me bo, unë e fol. A merr shpirt, a, a merr ti shpirt? Jo, jo, unë di të them vetëm kaq. Unë e, kam bërë live me ty, tre muaj nuk hyra më në TikTok, gjatë kohës që unë nuk hyra në TikTok, të gjithë ata që më thanë mua mos hyr me kaprollin, gjithë hynë me ty, askush nuk u çua t'i thoj, pse hyni me kaprollin, dhe pikërisht kur unë dua të hyj me ty, çohen gjithë e thonë, mos los me kaprollin. Mua Po kjo s'kam nuk pëlqen. famë, famë s'kan, dojnë famë. Unë i kum shti me DJ, me Luzim Jashari, me Kate, edhe ki shkon pagun me pare, mos me hi me mu. Po e shka doje vetë, jeta vetë është, vendi vetë, e rujtë zoti që do e të boje. A ka ligj për juve be, ju shas po boni be. A, i shasini të bo be. Po ti pije njeri 2 kila raki, edhe 50 shishe birra, shka bon ai njeri? Jo mo jo, kur dikush pi dhe nuk e shoh pasandaj normalisht. Po duni me falë, e kam falë, gjaqe e kam falë, kam falë, na kanë hupun 50.000 vetë. Në s'ku met me folë, ku me ditë sa thmija, sa sa bia kam falë njerëzit, e unë është të bona be. Kur që s'kom bo hiq? Se në dunja të në s'kom bo. Veç që ka shdi me tonë. Ama qikën kë? Ama? Ama, ama, ama qikën kë? A mund me ma qi që ke thmiti? Fol! O, fol! Të kërkojmë falje bija ime. Që ta kuptoni çuna ka sharë njerëzit që i kanë sharë fëmijën. Nuk e tha me mua, po më drejtohet mua se unë jam me këte të dëgjojnë ata që duhet të dëgjojnë, se s'ka asgjë me mua. Çdo veprim, çdo fjalë, çdo gjë se ka me mua. Komplet, ej, pse se qitët komplet videon, shka kum fol. Pejt sefte kur ja kum nis me shatu që kys, e njëri mbarim. Po shka e keni pre? Qitne videon komplet. Komplet videon qite. Qitne publika din kush jeni, kush o kaprolli e kush jeni ju të qenë. disa individ, edhe disa kurva. Qitne videon. Ja kum palu kreve, shti pjo vdhem. Po do një audiencë, shti një gishtin mbidh. Ere drejt, e. Mbidh, si në edhe çdo ngoj. Veç mbidh si në. E din publik, a pasha shushin këmit të ti. A po do me t'i bo 20.000 vetë në live, me darë të ti nguesa dhe shtini burrut. A pishtimi burrut. Burrë është janë me norma. Ditë Luginës, ditë Kosovës, ditë Shqipërisë. Burra pushtim të na shef çka folin ata për juve. A guxon me hap gojës? Jo mo jo, në rregull le të vinë. Ja, është i puvit të ti, është një burru të zgëna, ti një kejta gje.